Në vim të kontroleve intensive dhe të pandërprera të ushtruara në lokale dhe ambjente e tjera, me që dhime videntimin dhe goditjen e rastave të organizimit të kundëllit shumë të lërave të fatit, bështetur dhe nga inteligenca informative, shërbimet e komisariatit të policisë kurbin, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të goduar Game Over, si rezultatit e cilit u ka pëndhu arrestua në flagrant shtetasit, KH 29 dhe AS 24 bënuas në kurbin për vepren penale, organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lërave, lojrave të fatit në kundështim me ligjin kryer në bashkëpunim. Të dy këta shtetas administronin një ambient ku organizoshin lotari të pale juara për mes kompjutrave. Në momentin e ndërhyrje së shërbimeve të policis, u gjetën dhe se kostrua në cilësi në proves materiale 7 kompjutra që dyshohet se i shërbenin këti aktivitetit të kundërlitëshëm, si dhe shumë aparash që dyshohen se të arrestuarit i kishin përfituar nga kjo aktivitet. Materialet procedurale i referuan prokurëris pra në gjukate së shkallës e parë në kurbin për veprime të mëtejshme.